Presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit Arman Duka është kërcënuar nga presidenti klubit Iliria në fush krui dhe të afërmit e tij. Policia njoftoi se mbrëmjen e të premtes. Ata e kanë kërcënuar Dukën me anë të një mesazhi telefonik, ndërsa një orë më pas i kanë shkuar te banesa. Konflikti ka lindur për shkak se Duka nuk ka mbështetur kërkesën e presidentit të klubit Iliria Nazmi Selmani për të përfshirë në kombëtare njërin nga djemtë e tij, Gentian Selmanin. Ky i fundit, portieri i klubit të Tiranës, më herët ka luajtur edhe 4 ndeshje me Kuqezint, ndërsa nuk u grumbullua nga trajneri Silvinho për ndeshjet kundër Ukrainës dhe Gjeorgjisë që do të zhvillohen në shtator. Pas kërcënimeve në telefon dhe pranë shtëpisë, presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit ka denoncuar ngjarjen në polici. Në prangë është vënë Nazmi Selmani dhe dy djemtë e tij futbollist, Brian dhe Santiago Selmani. Po ashtu policia ka arrestuar edhe shtetasit, Redian Loçi dhe Petrit Selmani, ndërsa dy të tjerë po procedohen në gjendje të lirë.